Pas temperaturave të larta, sinoptikania thot fundjava sjell rrebeshje në vend. Meteorologja Tanja Porja ka dhënë detaje mbi parashikimin e motit për ditën e sotme dhe tre ditët në vazhdim. Si pasaj, do të kemi prezencë të rreshjeve në skajin verior dhe veri perëndimor, ndërsa temperatura do të jenë 10-26 gradë Celsius. Do të kemi 10-26 gradë Celsius, vranësirat fuqizohen gjatë ditës së sotme. Kemi prezencë të rreshjeve në skajin verior dhe veri perëndimor. Rreshjet do të jenë të pakta, kuksi, pogradeci dhe korça paraqiten mjaft ngrohtë në mesditë dhe vijim. Por meteorologja thekson se fundjava do të sjellë rrebeshje të izoluara kryesisht në jug. Freskimi i lehtë i motit e diela sjell rrebeshje të izoluara kryesisht në jug, tha Porja.